14.000 turist të huaj. Milion, sorry. 14.000 turist, kam qenë dhe unë ajo që në nisutje televizive e kam thënë këtë gjë, që do vinin kaq turist në bazë të mediave që e kanë publikuar, por për mendimin tim, si që thash, 14.000 kanë ardhur. As 14 milion, jo, 14.000 kanë ardhur. Ku kanë ikur shqiptarët, me që Migena merr edhe pjesën e të dërguarit shqiptarët jashtë, cilë kanë qenë destinacionet e preferuara për gjatë këtyre 3 muajve të verës? Le themi që vera nuk ka... Dhe sa kanë harxhuar Migena për të shkuar për një x fundjavë? Do të përcaktoj me vlera të pak të nga rezervimet që unë kam bërë. Shqiptarët kanë preferuar këtë vit shumë Sicilien, konkretisht Taorminën, ka qenë një destinacion i ri për shqiptarët, përveç këtyre Sardenia, por që ka qenë dhe vjet një destinacion, Valencia duke qenë se është bërë fluturim direkt, Costa Brava, do më thënë, Spanja, Italia, Greqia nuk do të prejashtoj asë njëherë, dhe Turqia që është bumi për familjarët. Ervin? Si do... Dhe që teksoja pak... Dhe shatë teksoja diçka për para, kur unë zora ato problematikat, nuk është se ne për justifikojmë ndaj turistave, por përshëtrojmë një analizë këtu midis nesh, që të kuptohet pak si është situata reale. Me shumë për drejtë, po edhe Migena për thoshte këtë pjesën që në moment që një turist vjen, ati nuk duhet të interesojnë analiza shtetit. Unë jam kritiku, mbajem për kritik, kur ne bëjmë ato mbledhje tona, edhe një analizat që bëj, është pikërisht kjo që çdo biznes në qytetin tonë dhe më gjërë deri në Ksamil, duhet mbaj përgjegjësinë për gjitha bizneset bashkë, sepse turisti kur vjen, nuk thot isha të x restorant apo të x hotel, po thot isha në Vlorë dhe më ndodhi kjo lloj gjëje. Pra, përgjegjësia duhet jetë jashtëzakonisht e madhe. Ne po flasim, në qofse marim me thonjza ato sabotatorët e famshën që flitet, janë të gjitha këto detajet, përfshirë këtu edhe emigrimin e rinisë stafeve që ne kemi pas problem jashtëzakonisht të madh edhe rrogat që janë rritur absolutisht. Në desha të bëj një analizë, po mund ma bëni një pyetje, po bëj një analizë më të gjerë, pak për pak. Pse nuk e do pyetje, mos e ka pyetjen për tani Migena, për kështu sa po the tani. Dhe analiza jote mund ta çojë në ujëra të tjera. Na e lër Migena të ta bëj pyetjen edhe vazhdojmë analizën pa ndërprerje. Po patjetër, patjetër. Unë nuk dua të drejtohem ty personalisht, por dhe të drejtojmë si një person që përfajson dhe i diku jugun. Si është e mundur që në booking, për para se sa të thuaj ky lajmi në media që unë e thash pak më parë, çmimet e hoteleve, apartamenteve, Airbnb, apo çfarë do lloj shërbimi tjetër që merë në përmjet platformave të booking, ishte dy fishi i çmimit. Ndërko unë iki në fundjavë në jug dhe janë të gjithë njerëzit me tabela në dorë, si që ja jepet apartamente me qëra, hotelet janë bosh. Si është e mundur që çmimi në booking, le të themi, ishte 150 euro një natë nëse ti rezervoje në fillim të prillit, sepse prite ky bumi i madh. Dhe tani ka shkuar 300. Dhe shkon tani, është, po, nëse të futesh në booking, është 250, le të themi, ndërsa nëse shkon në për, do më thënë, merë makinën tëndën dhe shkon në jug, gjenë apartamente me 20-50 euro. Për shkak, po të huajt nuk e din këto, të huajt nuk e din, të huajt ka një edukat tjetër, prenotojnë gjithmonë në avans dhe janë ata të cilët shofim platformat online. Këto e din vetëm ne shqiptare që marim rrugën edhe të shojmë ku do dalim. Ose, ka dhe një gjithitë më falj, pa u përgjithur zotë Ervin që hap Google Maps-in sepse ka shumë për shumë hotel ose apartamente që nuk regjistrojnë në booking si pasoj e taksave dhe five që vetë booking unë banë dhe ti gje vetëm e Google Maps, pra të hapësht lokacionin dhe të klikosht në vëndet të ndryshme. Ato nuk të dalin as gjëkundi, nuk janë të referuar as gjëkundi në platformat online. Dhe mua kjo gjerë personalisht... Pra që shkuan Vlorë, Dërmi dhe gjenë hotelet cilat janë aty. Shkuan Vlorë, Dërmi dhe po, dhe nuk u regulua shteti që nuk pati turist dhe tani ullën shmimit dhe të fundit të sezonit. Është e pa mundur. Ervin, si përgjigjesh pyetjeve? Tani ishte pyetja, po ishte më bëj një pyetje dhe u mërë temë. E kuptove, e kuptove. Prandaj doje që ta shtroj analizën. E gushtit jemi. Gushtit, nga, ju faktisht gushtit, gjithë sezonin. Atëherë, për çështjen e analizës së meve, po jam dakord, unë jam i pari që i orientoj që nda një fije floku, një fije peri, atë të çmimin e sakt të mesme në ardhë,
që duhet jemi shumë të kujdesshëm në fund kur e vendosim, sepse nuk çmimet nuk vijnë kështu afrofe, se un kam dëshirën që të arris, sepse këtu në Vlorë për shembull ka do vitek ajo. Këtu ka për shembull investime që janë bërë miliona euro nga privati dhe sa del nga dera e atij investimi, ti bie në gropat e rrugës shtetit. Edhe ne jemi të penalizuar nga kjo lloj gjëje, sepse un nuk dua të bëj reklam këtu, po në Vlorë ka investime jashtëzakonisht të mëdhaje që ndoshta nuk i përkasin qytetit të Vlorës me atë nivel që janë, po i përkasin ndoshta një Monte Carlo apo një shteti tjetër, dhe ne me vojtje shikojmë që sa del nga dera e atij lloj biznesi, ti bie në trafikun, infrastrukturën që ne kemi kaq po që ngrëm zërin që duhet që të eci me hapa po ai të shpejta sa privati. Përkundrazi, kemi dhe abuzues, kemi dhe jo profesionistë që duam zduam janë akoma në treg dhe koha i sit këta, edhe i ndjerja shtregut që ato raset ekstreme skandale që kanë ndodhur dhe kanë bërë dhe burg për këtë pjesë. Ne ngrëm zërin gjithkohon, jemi gjithmonë më të bashkuar që këto raste të mos guxojnë të ndikojnë në të përgjithshmen e turizmit shqiptar. Por duhet të them tek analiza pak me i gjërë, sepse ndoshta nuk e shikojmë sakt situatën. Ne erdhëm mbas një 2019-2020 të Covidit, ku popujt në mbar botën ishin të stresuar, ishin të mbyllur në për ambjendet e tyre familjare, e kishin me detyrim të gjë, kishin kursyer jashtëzakonisht shumë lehtë, shtetet e ndryshme kishin implementuar goxha financa në për të familje, dhe po vinim, erdhëm në 2021, le të themi, me një popull mbar botror, i cili kishte etje për të dalë, kishte para për të shpenzuar, dhe ndoshta kjo e deu pak turizmin, jo vetëm të tonin, në të voglën tonë, të themi, të themi një shtet i voglë, por në mbar botën. Dhe po të bëjmë analizë si vjetë, sepse unë kam kontakte jo vetëm brënda me Shqipërinë, po kemi edhe jashtë, ka një rënje, ka një tkurje të shpenzimeve dhe të asaj që tashmë turistët shpenzojnë për jashta, ku do ku shkojnë, ku do ku udhëtojnë, dhe letë shikojmë pak dhe aspektin më të gjërë që jemi ndoshta pak edhe në një krizë financiare dhe dashzoti dalim për ajër, sepse po kryo dhe një flusk largë në ekonomi. Po kjo nuk mund të ndikojë të rritën çmimet. Duke u kthyer në vendin tonë, është e vërtet dhe unë nuk e anashkaloj atë pjesën që disa kanë abuzuar. Ato lajmet pompuese nuk janë as pak të mira, ne duhet jemi kritik dhe ne duhet marrim eksperiencat e dy shteteve fqinj që janë në nivel botëror me famë siç është Italia dhe Greqia. Nga Greqia kemi për të mësuar shumë, edhe unë nga vetë pozicionin që kam edhe kur shkoj me pushime jashtë, më shumë shkoj për të analizuar dhe mbaj shënime pluset dhe minuset, se ka dhe andej minuset plot, për ti me që të mbaj shënime, ka dhe një pyetje për ty, se sot pyetje ti kanë për ty, Ervin. E mbaj një përgjegjësi në thonjë sa për ju, Benini. Pyetja fundit. Sepse përmendi pjesën e investimit me miliona euro, tek pjesa e bukurisë së një godine. Ajo që unë gjimë është qëtësuse... Jo, edhe të stafeve, 250 veta. Një sekundë, aty më ri, pikërisht, tek stafi më ri. Tani, investohet tek pjesa stafit për të rritur numrin, investohet tek pjesa dhomave për t'i patur sa më të bukura, dhe kur vjen puna, nuk investohet tek cilësia me të cilën stafi punësohet. Tani, ti mund të kesh 250 veta të cilët janë në shërbimin tim, po nëse këto 250 veta si staf e kanë komunikimin skandaloz, dhe kjo është një gjë që shihet si nga Vlora, e them edhe një herë, dua të bëj reklam. Urdhëroj të bëj reklam, po ta përmend, nuk dua të bëj reklam se s'më lejohet të përmend nga për çështje etike, por ju ftoj në Vlorë dhe ta shikoni në shërbimin. Jo, besoj që Elini e ka në përgjithësi pa le të investohet në shërbim, thonë. Unë kam qenë dhe në vende shumë të mira në Vlorë, kam qenë, po ta them edhe një herë, dhe në vende në të cilat shërbimi dhe po flas pjesa komunikimit çalon. Unë po themi edhe një herë, mua nuk më intereson për fare sa i bukur është një godinë hoteli. Kam shkuar në godinat të bukura hoteli relativisht në pjesë të mirë të jetësime dhe jam ngopur nga kjo gjë. Unë dua një shërbim të mirë dhe cilësor. Dhe kjo nuk varet as nga mermeri i përdorur te pllakat e hollit, as te rruga e shtruar deri tek dera e hotelit. Kjo varet tek cilësia që ju vetë diskutoni për të punësuar në bizneset tuaja. Dhe unë shoh që vit pas viti shërbimi nuk përmirësohet, shërbimi degradohet. Mua më flet stafi sikur më ka djalin e tezës, ose si për i kelek borgë, dhe kjo mua nuk duhet e shumë normale.
Se nini e ka përjetuar në kurrizën e tij me sa kuptoj se është i irrituar. Se është i irrituar. Vetëm shkurtimisht të lutem se jemi në minutat e fundit. Jo, kjo është një temë e cila është kollaj për drejtuar gishtin. Edhe unë jam një kritik jashtëzakonisht i madh dhe kudo që shkoj i drejtojmë stafeve, sepse është rinia jonë shqiptare aty, edhe kanë arruar të buzqeshin apo të... Nuk është një çështje që ti drejtojmë gishtin njëri tjetrit, sepse ne rrogat i kemi rritur edhe kemi rritur goxha mjaftueshëm dhe ne vuajmë për të kërkuar ato stafe, e sfidoj le të gjej ato lloj stafi dhe të na sjellë që janë gjithë punësuar. Problemi është i kulturës tonë, edhe në të cilën duhet të bëjmë një propagandë në thonjza për mirë, jashtëzakonisht të madhe që t'i kthejmë punës, edhe ta marrim pak si seriozisht, sepse po them jo shumë larg, po tani i afër. Si që erdhën disa miqë të mi italian që kishin investuar në Spanjë, erdhën dhe hapën një restorant këtu dhe e di përse po ikin. Sepse thonë këtu nuk ka njerëz që duan punën dhe ky nuk është një gisht që na drejtohet ne që investojmë edhe bëmi copa për këtë lloj gjëje, por është një gisht që duhet i drejtohet rinisë shqiptare, pavarësisht problemit të migracionit, të vizjes për të punuar jashtë vendit, që gjatë sezonit punonin. Ky lloj gishti, ky lloj gishti nuk do drejtuar nga ne që po bëhemi copa në këtë lloj drejtimi, me investime, trajnime, gjithçka, po duhet drejtuar dikun tjetër. Dhe është e jona shoqëri që duhet të reflektoj pak më mirë, duke nisur pra, nga ne. Pra bini dakord nini që problematika ekziston, vetëm sa i thotë që Ervini thotë që nuk është vetëm faji i agjencive, operatorëve, i hotelerisë, por është edhe fakt që nuk ka më njerëz. Ne duam profesionalizëm. Ne kemi parë Besonini ke vënë re nëpër hotelet shqiptare që ke njerëz të punësuar nga nga Filipinat për shembull. Absolutisht, Greta absolutisht. Nga Azia. Jam shumë dakord me të gjë, dhe unë jam shumë i ndërgjeshëm për këtë pjesë, si zoti Ervin thotë, si që jam i ndërgjeshëm dhe për kulturën e punës që Shqipëria ka të ngulitur në mentalitetin e saj, nuk po them vetëm për turizmi, po them në çdo industri, në të cilën e prori të keq trajton, nuk të jep një vend pune, por abuzon me vendin që të ka dhënë, ndaj e riu zgjedh të iki, dhe zgjedh të iki, dhe zgjedh, jo, kjo është një sistem, kjo është